Po mbahet edhe këtë të martë seanca për dosjen plumbi art në gjykatën e posaçme. I penduari i drejtësisë Nureddin Dumani u është përgjigjur pyetjeve të avokatëve të pandehurve, ndërsa është përfshirë edhe në një debat me një nga të pandehurit, Enver Divën. Bëhet me dije se teksa ishte duke ju përgjigjur pyetjeve të avokatit, Dumani ka shpërthyer në kërcënime, teksa ka deklaruar se do t'ua ha hallvën të gjithëve. Do t'ua haj unë hallvën gjithëve, nuk mund të ma hani hallvën ju mua, është shprehur Dumani. Kësaj deklarate është kundër përgjigjur në po të njëjtën formë i pandehurit tjetër Enver Diva. Do ta shohim kush ja han hallvën njëri tjetrit, pse rren, ka deklaruar Diva. Dumani u shpreh se e kam patur komshi, kemi qenë edhe miq, e njoh nga 2001 deri në vitin 2003. Agroni në vitin 2012 u largua në Durrës. Kemi pasur marrëdhënie shumë të mira dhe hyrje dalje familjare. Për një farë kohe unë kam punuar me Agronin në një pallat ku ai ishte teknik ndërtimi. Diskutimin e plot mund ta lexoni te Gazeta Dita.